Qeveria planifikon një revolucion në shërbimet e publikut. Dokumentat në letër së shpejti do të mund të zëvencohen me elektronike, të cilat do të meren vetëm me disa klikime. Se cili qytetar do të mundet në mënyr elektronike të marrë dokumentet ligjore valide nga shtëpia e ti apo qdo kund kundodhet. Të cilat do të parashtrohen në post elektronike dhe të jenë me vlerë dhe validitet të njëjtë si ato të marra në sportel dhe në letër për ata qytetarë që nuk do të mund të kërkojnë shërbime, me antë rrugës elektronike, do të egzistoj edhe opcion i vjetër që t'i marim për mes zyrave për një pik të shërbimeve dhe në sportelet e tjera të institucioneve të cilët ofrojnë shërbime, deklerojë i sot Ministri i Shoqëris Informatike dhe Administratës Damjan Manqevski. Këtë, si që theksoj në konferencen e sot me përshtyp, e mundson miratimi i tre ligjeve të reja nga e qeveris. Ligi për registrë qëndror të populatës, ligji për menagjimin elektronik dhe shërbimet elektronike dhe ligji për dokumentet elektronike, identifikim elektronik dhe shërbimet të besueshme.